vi të kju shumë krenare, sepse jam bi e kësaj krahine, dhe me bindjen e plot që do të kem bështetjen tuaj. Në këto zgjedhje, Partia Demokratike vjen me një platform tjetër, me struktur tjetër, me imazh tjetër dhe me një listë të shumë mirë të përfaqësuar për gjithë komunitetin e qarkut Vlorës. Unë ndihem krenare që jam pjesë e këtij ekipi, pa diskutim, gjithë se cili për jush dhe prej nesh është një nga pikat kyçe dhe kryesore të gjithë këtij procesi kaq të rëndësishëm siç janë zgjedhjet e datës 25 qershor. Do të kërkoja angazhim të gjithë secilit për jush. Do të kërkoja më tepër punë dhe mbështetje për këtë fushatë elektorale. Të gjithë e dinë shumë mirë se sa të zhgënjur kanë qenë këto 4 vjeçar. Mos u gënjeni nga fasadat elektorale të Partisë Socialiste. Një nga pikat kyçe të programit të Partisë Demokratike është subvencionimi i ekonomisë rurale me mbi 100 milion euro për të gjithë zonën e fshatrave të qarkut të Vlorës, por dhe të gjithë Shqipërisë për problematikat të ndryshme që ka bujësia dhe blegtoria që janë pika kyçe për ekonomin tuaj. Unë ju falenderoj jeshtë si fshatë që jeni nga fshatrat më të mirë që jeni demokrat, po të se është nga qëndrat që delë gjithmonë më mirë këtu. Si që dini ju, kam betur dhe një avë akoma nga fushata. Neve na duhet të grumbullojemi, ju e si që një grumbulluar gjithmonë, të sforcojemi, të heqim të qeverit korruptuar. Ta janë ata që ishin 25 vjetë që ne kemi provuar bosha me madhe këtu i kam parë mirë. Ta e ka strategji këta, sa më shumë të varfëroj poplin, a aq më shumë e ka në kontrol. Prandaj, bashkohurit të gjithë, u flisni dhe mive, njerëzve, ku i keni, ku si keni gjithë Shqipërinë, të votojnë numri 6, mos të kemi më të lojri lindje që e provuat pas 25 vjetë erdhe këta dhe qafë sotë. Jo, votën ju e keni me qëndrimit tuaj, me provën tuaj, me atë që keni parë. Keni parë 4 vjetë si qeverisë këta, shikoni dhe 8 vjetë si qeverisë më ne. Ja ku e keni ato stradën këtu, me shatit të kaloj. Ja ku e keni dhe atë të fjerit si që la këta. Në kje për një orë këtu i kënë tirarë, bypassi, sa erdhe një metro nuk bërë. Këta ja, këta duan bëjë vetë facata. Me facata, asë ndimojnë, asë sjedin, asë naftën e ullën, pretuan 300.000 vënde punë, një vetë. Pra daj dhe njerë, numri 6 në datë 25, me numri 6 një tregoni vëndit. Ju falenderoj gjive.